e dhimbshme. Nesër mbërin në Shqipëri trupi pajeti i Bujar Nishanit zbardhe nderimet që janë përgatitur për ish presidentin, para se të përcillet për në banesën e fundit. Pritet të mbërin nesër në atë dhe trupi pajeti ish presidentit të Republikës Bujar Nishani, i cili ndroi jetë në një spital në Berlin, Gjermani. Mësohet se në nder të tij do të zhvillohen omazhe për gjatë 2 ditëve, 1 dhe 2 qershor në ambientet e presidencës. Të njëjtën ish presidenti do të përcillet në banesën e fundit në Varrezat e Sharrës në Tiranë. Programi ceremonisë së homazheve në nder të ish presidentit të Republikës Bujar Nishani. Data 1 qershor 2022 mërkur, mbërritja arkëmortit me trupin e presidentit Bujar Nishani në Tiranë herët në mëngjes dhe do të vendoset në sallën Skënderbeu të institucionit presidentit. Paradite ora 10 deri në orën 14 dhe pasdite 16:30 deri në 22. Familia do të pres vizitat e rastit dhe homazhe nga të afërmit, miq dhe dashamirës. Data 2 qershor 2022 e njëjtë. Ora 10 deri në orën 12, homazhe zyrtare sipas ceremonialit dhe protokollit të shtetit. Pas orës 12, arkëmorti me trupin e presidentit Nishani, i shoqëruar nga kortezhi mortor, shkon në këmb deri tek ura e lanës. Pastaj nisë drejt Varrezave të Sharrës ku do të zhvillohet ceremonia e varrimit. Ceremonia e varrimit dhe fjalime lamtumire. Dreka mortore në nderim të të ndjerit, ish presidentit Bujar Nishani do të shtrohet ish hotel Sheraton.